Dhe sot të që të kam, dua nëse ma lejon ta rikthejm pak. Pa dashur të të bëj të qaj. Por, për të emocionuar të gjitha atyre dhe mendoj që kjo këngë duhet të rikthyer. Sepse në një program të tillë, në fakt në këtë program ndoshta nuk kishte qenë mirë, se thash siç thash më herët, sa herë që e këndoj këtë këngë, gjithmonë çaj, sinqerisht. Po në këtë program kemi emocione vërtet shumë shpesh. Në këtë program do të udhëroj rastin që të gjithë shqiptarëve, kudo që janë të besimit të krishterë, t'i uroj krishtlindjet. Okay. Kjo është më e rëndësishme, atë kanë mbarësi, dashuri dhe harmoni në jetën e tyre. Dakor. Po i ftojmë ta dëgjojmë në YouTube. Sidomos brezi ri erë që është rrit jashtë kohës luftës dhe që nuk i ka përjetuar këto ndodhira. Mund ta bëj fillimin. A vritet pa fajësia, çfar faji ka drenica, se trembën nga fëmija, që të reta zëndalisa. Drenica lind veç trima, ju i dini fitje tima, është një kom që do në viri, dhe Kosova është rri. Mua më rënqetët mishi me këtë këngë, nuk kam fjalë. Leonora Jakupi, dashurinë.